Shkues e këngëtarja Teuta Selimi dhunohet nga bashkëshorti dhe vllai i saj. Këngëtarja nga Kosova Teuta Selimi ka denoncuar për dhunë bashkëshortin dhe vllain e saj. Mediat në Kosovë raportojnë se brenda 48 orëve artistja ka bërë dy denoncime në policinë e Kosovës. Denoncimi i parë ndodhi në orët e para të mërkurës kur ajo raportoi për dhunë burrin e saj, Petrit Neziri. Konflikti verbal mes çiftit u përshkallëzua në dhunë fizike kur Patriku qelloi disa herë në kokë Teutën. Po ashtu, mes natën e kaluar këngëtarja është paraqitur sërish në polici për të denoncuar për dhunë vëllain e saj, Agron Selimin. Dyshohet se vëllai e ka sulmuar fizikisht pas një debati që nisi pikërisht për denoncimin e Teutës ndaj bashkëshortit. Policia ka marrë nën hetim të dy të pandehurit, ndërsa vëllai këngëtares është dërguar në paraburgim për 48 orë. Ata të dy do të hetohen për dhunë në familje.